vazhdojnë hetimet në lidhje me çështjen Tahiri. Ditën e sotme mësohet se autoritetet e Malit të Zi i kanë kthyer përgjigje prokurorisë së krimeve të rënda lidhur me informacionet e kërkuara për lëvizjet e ish-ministrit Sajmir Tahiri në Mal të Zi. Autoritetet e drejtësisë së Malit të Zi kanë konfirmuar dhe njëherë se Sajmir Tahiri së bashku me familjen e tij ka udhëtuar me makinë nga pika e Muriçanit verën e vitit të shkuar në drejtim të Malit të Zi, fakt ky pranuar dhe me herën nga vetë ish-ministri i brendshëm. Mësohet se në përgjigjen e mbritur janë shënuar me detaje orari i nisjes së jahtit si dhe emrat e personave që shoqëronin Tahirin në udhëtim. Emrat e përmendur në shkresë do të merren në pyetje nga grupi hetimor. Prokurorët shqiptar kanë dyshime se udhëtimi i Tahirit nga Mali i Zi drejt Italisë ka të bëjë me aktivitetin e grupit të vëllezërve Habilaj, të akuzuar për trafik droge. Hetimet ndaj Tahirit nisën një vit më parë, ai akuzohet se ka ndihmuar vëllezrit Habilaj për të kryer trafik droge.